Aty po thuaj u do që gjithë. Tash që të bëjmë neve në reklam, duket ju po e shikoni vetë ato ju gazetarët. Çfarë është djegur, çfarë është djegur aty, po thuaj që tek themeli poshtë e deri te çatia lart janë djegur të gjitha. Janë bërë komplet shkrim. Soleta. Komplet, komplet, komplet. Edhe tash brenda mundësive të shtetit, po ashtu se këy tash ndim ja, vetë tash i pensionist, ajo pensionirët e akoma si janë, ashtu pa punë janë. Pra në mundësive të shteti, po pati mundësi të ndryhy. Këto janë mundësit të tona, ne tash i vetëm kemi ngrujtë të duar për pjetë. Tash i se, kemi ne jashtë atë, nuk do të lemë këto ditë, po prapa ish gati 60 veta. Ish jashtë. Tash i, që të dashu, jemi po thuj, ja, qeli lartë. Qa do dhemi tash? Këto janë mundësit, po mundi ja i kryetari bashkisa, po shteti, në ndimoj, do bëj gjenë më të mirë. Do ja vlerësë. U doj një shpit. Sa po pas mori flak, kisha një fëmi brenda, ndërhyra në shkëndija elektrike. Shka ke ishte shkëndija elektrike. Qa është djekur? Qa është djekur? Komplet pa ishte të shpit. Po thuaj se shurë është do gje, nuk ka asë një gje. Qa kishte shpia brenda? Shurë është diqka do gje. Qa kishte shpia brenda? Janë barurë tëra. Plus, po është pise ta vaj, po është aji... Do gjem 4 kuintal vaj. Qa kishte pajisje brenda shpia, barurën tëra, s'ka asë një. Rrjeti elektrikë komplet i djegur. Qa kishte divane, levatrice, frigorifere, qa ishte në tëra i dojtë. Dy televizora, soba, bufeja, të terat. Mua bedi është, po kam mundësi shteti, vajnë dorë.